të folur më shumë për këtë çështje me mua në studio është gazetari Sonil Frashëri. Sonil, mirëserdhe, faleminderit. Përballja e zotit Berisha me drejtësinë është kthyer dhe është një çështje sa politike, aq edhe juridike, përderisa zoti Berisha dhe mbështetësit e tij vazhdimisht gjatë gjithë kësaj periudhe kanë akuzuar SPAK se ka shkelur kushtetutën dhe po ashtu gjykata kushtetuese ka bërë shkelje që nuk pranoi dhe kërkesën e një grupi të deputetëve të opozitës. Nga sa dim Sonil në aspektin le themi si gazetar, ai sa e kuptojmë ne proceset gjyqësore, ai sa e kuptojmë ne mënyrën se si funksionon drejtësia në Shqipëri. A është një proces i lishëm për Sali Berishën deri më tani? Berisha ka një avantazh që flet politikisht për çdo hap të këtij procesi. Domthonë hap pas hapi ai bën një koment politik për këtë, ndërkohë këtë mundësi nuk e ka gjykata, e cilës do të thotë nuk li lejohet të flasi për çdo vendim që jep ose të shpjegoj vendimet që ka në kuptimin politik të tyre, ose pse ka shkuar kaj shumë, pse kaj shpak, sepse këto janë subjektive, nëse ka marrë masa ekstreme ose nuk ka marrë masa ekstreme. Por zoti Berisha ka këtë avantaj që flet politikisht, ka mundësin të flasë politikisht, është politikan, dhe duke pasu këtë mundësi, a i tenton që ta t'i hedhë balt procesit, në kuptimin që nuk është i rregullt, është i njanshëm, është i dirigjuar dhe tjerë, sepse në fund ditës çdo njeri që akuzohet vetë, nuk mund të pritet asgjë tjetër veç se atyre që pendohen që të marrë përsipër fajin. Të gjithë do thonë jam i pafajshëm. Prandaj nga kjo anë zoti Berisha është subjektiv në vlerësimin e tij për këtë proces. Tani çfarë dim ne nga ky proces? Zoti Berisha është personën e tim i dyshuar se ka favorizuar dhëndrin e vet dhe një grup të afërmish në kuptimin e edhe biznesmeni ose pronar të tjerë tokës që kishin lidhje me dhëndrin e vet nga kushërinj ose të afërm të tij. Për të marrë leje ndërtimi ose për të marrë tokën dhe më pas të ndërtoheshin pallate me qëllim përfitimin. Pa. Për këtë dyshohet zoti Berisha, nuk ka akuzë ende nga zoti Berisha. Mund të ndodhë për shembull që prokuroria pas disa kohësh hetim mund të mos ngrejë dot asnjë akuzë, se s'gjen dot asnjë gjë për zotin Berisha. Po mund t'i vazhdonte prokuroria, le të themi, hetimet pa e vendosur një masë zotit Berisha, të hetohet në gjendje të lirë për shembull? Po edhe kjo të komentosh mbi vendimet se nuk është çështje prokurorie më. Nuk është çështje prokurorie më. Prokuroria mendon se duhet ta ndjek këtë çështje me këto masa sigurie, po kjo është mendimi i prokurorisë. Nuk është të thënë që të jetë i drejtë. E vendos gjykata më pas është i drejtë apo jo. Dhe duhet folur për vendim gjykate tani, nuk duhet folur më për vendim prokurorie, se prokuroria nuk bën vendim, thjesht kërkon. Gjykata ka vendosur që zoti Berisha të hetohet duke u paraqitur dyrën në muaj në pranë në oficerit të policisë gjyqësore dhe të hetohet duke mos u lejuar të dalë shtetit. Është qartë. Tani e gjithë ajo që zoti Berisha kundërshtonte në këtë proces është ndalimi që ata i bëjnë për të dalë shtetit, sepse për detyrim paraqitje unë nuk mendoj që ka nevojë për leje në parlament që të paraqitesh. Madje edhe nuk kishte nevojë zoti Berisha të paraqitej, se e din të gjithë ku është, ka konferenca të një pasnjëshme shtypi më shumë se dy në ditë. Pra e din ku është prokurorët. Se dhe në realizacionin e tyre për zënësimin e masës e thonin që zoti Berisha ka marrë dënim në media ose ke kemi parë në media që flet për këtë çështje. Po e vetmja masë që zoti Berisha e kundërshtonte gjykatën ishte ndalimi i daljes së shtetit. Por ajo që nuk respektoi zoti Berisha ishte detyrimi i paraqitjes. Ka një mos koherencë edhe këtu, po gjithsesi është vendimi i zotit Berisha për të mos, ai justifikon këtë me mos legjitimim të shkeljes së kushtetutës, sepse po ta bënte këtë do ishte në shkelje të kushtetutës dhe ai mbrojtë kushtetutën. Mos ta shtyllojmë bisedën në aspektin juridik, le të mbetemi në atë politik. Sonil, a ka sot në këto momente që zhvillojmë të bisedë së bashku fuqi politike Sali Berisha? Po ka, përderisa ka 2 vjet që zoti Berisha ka ndërmarrë një nismë për të marrë fillimisht Partinë Demokratike dhe ka më shumë se 1 muaj tashmë ose 2 muaj. Më shumë se 2 muaj tashmë që ai është vendosur përballë një sulmi nga drejtësia, sulmi në kuptimin figurativ se është nënë tim. Dhe fakti që ne po merremi kaq shumë me të, fakti që edhe qytetarët merren me këtë çështje, të gjithë japin mendimin e tyre për këtë çështje, do të thotë që ai ka një lloj ndikimi në opinionin publik. Se sa të fortë ka në kuptimin që e ka në favor ti apo kundër ti, kjo duhet parë pasaj, duhet vetë ai duhet ta studioj, duhet ta testoj, të tjerë duhet ta testojnë. Kam përshtypjen që në aspektin e përkrahjes së mbështetjes, sa fuqi, sa mbështetje ka sot zoti Berisha?
mbështetja politike është vota. Pastaj mbështetje për revolucionin është nuk është nëse bëhet fjalë për revolucionin nuk mbështetet vetëm Zoti Berisha, mbështeten disa drejta që i shkelen njerëzve, disa liri që nuk u jepen. Revolucioni ka të bëjë me të drejtat e shkelura, ka të bëjë me çështjet që i marrin frymën qytetarëve, janë të padrejta, nuk i lënë të jetojnë siç duhet. Nuk është mbështetje për Zotin Berisha, por është një revolt e çdo njeriu i cili merr përsipër të bëj protesta, mosbindje civile e tjera. Për këtë çështje nuk është se ka mbështetje. Ka mbi 2 muaj që bën thirrje për mosbindje civile, për protesta, për heqje të regjimit e tjera, por nuk është se po shohim mbështetje për këtë aspekt. Në çështje për sa i përket politikës, çështje mbështetje politike për çështje vote, ne e pam që Zoti Berisha, kandidatët e tij, ju besuan rreth 500.000 vota në zgjedhjet e 14 majit. Nuk është thënë të jenë të gjitha Zoti Berisha, por kandidatët e propozuar prej tij sot kanë 500.000 vota pavarësisht se sistemi majoritari i kryetarëve të bashkive, pasi me një vot ti mund të marrësh bashkinë, nuk i ka mundësuar atyre të fitojnë në mënyrë proporcionale të njëjtën përqindje bashkisë sa që morën dhe vota. Për 500.000 vota ata kanë marrë vetëm 7 bashki, që është pak disbalans, por gjithsesi ky është sistemi që ne kemi sot. Parashikon që mosbindja civile, protestat, grevë në çfarë do lloj forme qoftë ajo nga 2024 do të fillojnë të bjerren, të shkërmoqen, të mos kenë një, le të themi, ose më sakt të ndalen. Po nuk është se kanë filluar që të ndalen. Nuk ka filluar, nuk besoj se do fillojnë ndonjëherë. Qytetarët të protestojnë, të dalin vetë protestojnë për liritë që ata mendojnë që po i shkelen. Mund të ketë protesta të organizuara nga Partia Demokratike me argumentin e ngritur nga Partia Demokratike, me shqetësimet e ngritur nga Partia Demokratike, por nuk besoj të ketë protesta me argumenta dhe shqetësimet të ngritur nga vetë qytetarët. Shpesh eksponentët e Partisë Demokratike, të rithemelimi gjithmonë, thonë edhe në studi, edhe në jetën, edhe në hapësirat e tjera publike që qytetarët po vlojnë, por nuk po e shohim të vlim. Ka 2 vjet Zoti Berisha që e ka marrë primatin e Partisë Demokratike në mënyrë të njëanshme, gjithsesi vlen për diskutuar, po e ka marrë, ka thotë që unë jam kryetari i Partisë Demokratike, unë ndërzoj regjimin me protesta, sepse me regjimin nuk shkohet në zgjedhje, nuk ka votë lirë, po deri tani nuk kemi parë që nga 7 koriku i 2021-shit, i 22-shit, një protest organizuar nga Partia Demokratike. Protesta e fundit ishte ajo e dhjetorit, ku Zoti Berisha u sulmua nga një person që pati komente shumëta, dhe ditën e samitit, Berlinit, po. Pas asaj nuk kemi parë. Protestat e fundit që u zhvilluan para pak ditësh pranë parlamentit dhe kuvendit, duke dia mund të quhen protesta, apo thjesht... A është ky fillimi i fundit politik të Sali Berishës? Ky mund të jetë fundi i politikës së Sali Berishës, por ky mund të jetë edhe fillimi i një politike të re me Sali Berishën. Sepse unë mendoj që Sali Berisha, nëse shpallet i pafajshëm në procesin gjyqësor, fiton një kredo morale të lartë, edhe pse pas 33 vjetësh është e vështirë që kjo kredo të arrijë në pikët e veta maksimale mbi të tjerët. Por duke marrë parasysh kontekstin ku ne ngjendemi, që Zoti Berisha është në sulm, e konsideron veten nën sulm politik, dhe Zoti Rama ka mbi 10 vjet qeverisje, në momentin kur do mbarojë gjyqi Zoti Berisha, që do mendoj që do jetë 2 vjet ose më shumë, ne do jemi në fundin e mandatit tretë të Zotit Rama, dhe nëse Zoti Berisha shpallet i pafajshëm, atëherë ne mund të kemi një ringjallje politike të tij, sepse bëhet fjalë për një kriminalist që po konsumohet shumë. Në kuptimin e viteve, se pasaj çdo gjë duhet testuar, çdo hipotezë që hidhet duhet testuar. Nëse mendohet që kesh konsumuar politikisht Zoti Rama, duhet testuar se mund mos dalë ashtu. Po gjithsesi, 12 vjet janë shumë dhe pjesa e konsumit ekziston. Me këtë kryeministër, një rival tjetër si Zoti Berisha, i cili merr edhe certifikimin nga gjykata si i pafajshëm dhe si i pastër për këtë çështje që po hetohet, do unë mendoj që do ishte një alternativë serioze ose një kërcënim serioz për kryeministrin Rama për zgjedhjet e ardhshme politike. Ndërkaj gjatë kësaj periudhe, derisa të ketë një vendim përfundimtar atëre për Sali Berishën, çfarë ndodh me opozitën, me atë pjesë që e mbështet Sali Berishën? Me opozitën ndodh ajo që do Sali Berisha të ndodh. Ai e thot përdit që unë do ta drejtoj Partinë Demokratike edhe nga qelia më e fundit ku t'jem. Po mund të ketë deputet që edhe mund të lodhen? Po nuk ka, se nuk ka ndalë as si deputet tani, se nuk është pak, janë 2 vjet në drejtimin e Zotit Berisha që flitet përdit
për aksionet të drejtësisë ndaj Zotit Berisha, që flitet për ditë për konsum të Zotit Berisha, kritikohet gjithmonë. Si shpjegohet kjo lidhje, kjo dashuri pa kusht ndaj Sali Berishës? Po nuk është çështja dashuri pa kusht, çështja e ku e ndjen se bëhet opozit. Jan njerëz janë opozit në qeverinë. Dhe pra, po, ka një lider, ka një lider sot është sulmuar, ka një lider non grata, ka një lider i cili rrezikon një masë. Po nuk është universale, nuk është universale fakti që sulmoi, duhet ta besojnë të gjithë që është drejt sulmi. Ajo pjesë që ndjek Zotin Berisha beson që sulm politik, është sulmi orkestruar dhe duhet i qëndrojnë këtij sulmi. Nuk dhe anë drejtën e tyre ta bëjnë. Zoti Berisha sot është opozita më e fortë. Un nuk dua të them opozita e vërtetë, se nuk, për mua nuk ka kuptim si shprehje opozita e vërtetë. Kush është sot kundër qeverisë, është në opozitë. S'ka nuk është miti vëmë epitete, por çështja është më e forta sot mbi bazën e votave të zgjedhjeve të fundit. Dhe në 2025-ën besoj se do të sërish më e forta, po jo kaq e fortë sa ç'është, nëse Zoti Berisha vazhdon ta zvarrisë çështën e tij në këtë lloj mënyre. Sepse ajo që pëndo sot me gjyqin e Zotit Berisha, unë do të them që është çdo gjë e iniciuar nga Zotit Berisha përveç hetimit dhe marrjes në hetim, dyshimit për Zotin Berisha. Ai refuzoi të respektonte masat e para. Ne nuk kemi kërkesë nga Spaku për ta izoluar Zotin Berisha. Kemi kërkesë nga Spaku për zvendësuar masën në detyrim paraqitje. Pse? Sepse Zoti Berisha nuk ju bind asaj mase. Nëse ai mendon që është antikushtetuese, nuk është ai që vendosë është antikushtetuese apo jo, gjykata kushtetuese. Ai nuk e çoi në gjykatën kushtetuese. E çoi ose e çoi, por nuk i u legjitimuar në mënyrën si e çoi. Çështja është që ai duhet, nëse gjykata shkallës parë vendosi ta miratoj detyrimin paraqitje dhe ndalimin e daljes së shtetit. Kjo duhet të kemuar në gjykatën e apelit. Pa. Nëse gjykata e apelit e miratoi, e konfirmoi këtë mas, duhet ta kemuar në gjykatën e lartë. Nëse e konfirmohet gjykata e lartë, atëherë lind e drejta Zoti Berisha ta çojë në gjykatën kushtetuese si individ. Këto ishin hapa që duhet ndiqte Zoti Berisha, që nuk i ndoqi. Pra është provokuar prej tij kjo. E kuptoj. Pastaj për se sa e rëndë është ajo që bëri Spaku, kjo ha diskutim. Spaku unë mendoj që ka marr masat më të ashpra të mundshme ndaj Zoti Berisha, unë nuk e di si ata mendojnë të ndalojnë Zotin Berisha për të komunikuar me persona të tjerë, sepse polici që do të mbikëqyrë Zotin Berisha nuk do ri brenda banesës. Nuk Berisha aty do të ketë telefonin, aty do të ketë rrjetet sociale. Kështu që vetëm takimet i le të themi. Takimet mund ta kontrollojnë se kush hyn në shtëpi, po nuk e di me çfarë ideje kanë shkruar që i ndalohet komunikojë me palë të treta, sepse është jashtë logjikës mendoj unë. Pra ka shkuar dhe Spaku në një ekstremitet që e rëndon pak situatën, ambientin mes palëve. Po, Sonil, mbetemi edhe pak tek opozita. Ka një deklaratë fundit në një studio televizive nga ana e Zotit Bejko, ish kandidat për bashkinë Tiranës, i cili ka thënë ndër të tjera se Lulzim Basha nga janari i vitit të ardhshëm do të jetë edhe më aktiv. Parashikon, mendon se do të ketë edhe një ringritje të Zotit Basha nga viti i ardhshëm pasi të caktohet një masë sigurie për Zotin Berisha të jetë izoluar në shtëpinë e tij? Zoti Basha pretendon se është kryetari, është me letra, po pretendon se është kryetari i Partisë Demokratike në Shqipëri. Partia Demokratike e Shqipëri ka fituar në 2021-shin 59 deputet, 620 mijë vota. Pra, teorikisht është kryetari i partisë të dytë më të madhe në Shqipëri, i parti që është në garë për të ardhur në qeveri, për të marrë pushtetin. Teorikisht, gjithmonë. Por unë mendoj që është e kotë të flasin për Zotin Basha, ose është e kotë të flasin për atë që thonë të tjerë, sepse Zoti Basha vetë ka zgjedhur mos flas. Pse duhet të flasim ne për dikë që nuk flet? Zoti Basha. Po, mund të filloj të flas nga janari. Po çfarë më thon, mund të filloj. Pastaj mund të mos filloj, edhe mund të mos filloj. Mund të jetë pjesë e një strategjie edhe kjo. Unë mendoj se gjithmonë është ndërtim personale. Do flas, sepse kështu është edhe pyetja. Unë mendoj që aktivizimi Zotit Basha. Unë mendoj që nëse ka një moment që një lider politik që merr përgjegjësi dhe merr fuqi ose merr mbështetje ose tregon leadership, duhet fliste tani që po ndodh kjo me Zotin Berisha, çfarë mendimi ka Zoti Basha për këtë që po ndodh Zoti Berisha? Për gjithë procesin. Ne kemi Edi Ramën që nuk flet. Ja, një sekond. Ne kemi Zotin Ramën që nuk flet sepse i leverdis mos las. Çfarë ndodh me opozitën i leverdis? Kemi Zotin Berisha që akuzon Spakun. Dhe kemi Zotin Basha që nëpërmjet Partisë Demokratike faqes Facebookut mbështet Spakun në aksionin kundër krimit. Ba. Në përgjithësi. Nuk ka asnjë mendim për asgjë që po ndodh tani, ai mbështet këto çfarë mendon Zoti Basha, duhet shkonte në parlament Spaku për masën detyrim paraqitje apo jo, do të ndalim
dalis e shtetit apo jo. Çfarë mendon zoti Basha për këtë? Se është deputet. Po. Është deputet, nëse një deputet tjetër qoftë zoti Berisha. Strategji mendon? Nuk e di pjesë çfarë është. Nëse zoti Beko ka thënë që zoti Basha në janar tutje do jetë i pranishëm, më i pranishëm se tani mund të jetë edhe një status në ditë. Se tani se çfarë? Domthonë nuk e di sa i pranishëm do jetë, nuk e di. Çfarë mund të sjell nëse do jetë? Marrim le të themi hipotetikisht që zoti Basha do jetë më aktiv, nuk e di, në rrjetet sociale, në biseda në rrjetet sociale, në parlament, në biseda televizive, në për studio. Po zoti Basha ka dalë disa herë nëpër qytete për takuar simpatizantët e tij dhe për i propozuar disa ndryshime që kanë të bëjnë me kodin zgjedhor, kanë të bëjnë me mënyrën si zgjidhet presidenti dhe së fundmi propozoi ndryshim në parlament në lidhje me shpifjen. Që edhe ajo mua më duket pa kuptim sepse propozoi që shpifja nga dënimi me gjob, se maksimali e kishte në gjob. E ka propozuar që të ndryshohet të bëhet gjob deri në 2 vjet burg. Po prapun kam një pyetje që ai duhet të dalit asaj rrevec se kishte firmën e tij ky propozim. Kam një pyetje për zotin Basha. Zoti Basha është në opozit. Siç thot, sepse ka akuza nga zoti edhe kjo është një çështje që ai duhet të shprehet. Ka akuza për ditë nga zoti Berisha që ai është vegël Erdi Ramës dhe Taulan Ballës. Ktu e 2 vjet. Zoti Basha nuk flet për këtë. Tani zoti Basha ka propozuar një projekt ligj që ta dënojë me burg shpifjen. Çështja është në qeveri është zoti Rama. Zoti Basha është në opozit. Kush nga këta dy mendoni ju që mund ta tejkaloj gjuhën e tij kur flet? Në kuptimin mund thotë ndonjë gjë që s'është vërtet. Se zakonisht opozita akuzon. Po. Opozita del në parlament thotë akuzon qeverinë me gjuhën më të ashpër që mund të ndodhi dhe ndodh vetëm në Shqipëri për hajdutëri, për vrasje, për çdo lloj të këqije. Opozita do i bëj akuzat. Në këtë fazë ku jemi ne, në këtë lloj demokracie që jemi ne dhe këtë lloj parlamentarizmi që kemi ne. Pra zoti Basha thotë, nuk që ka mundësi të akuzoj qeverinë sot për çdo gjë që më teket sepse këtë ambient politik ne jemi mësuar, unë po dënoj veten tim tani me burg sepse Edi Rama mund të më çojë mua në gjyq për shpifje dhe aty parashikohet dhe burgu. Se herën e parë mund të jetë me gjob, herën e dytë mund të jetë me gjob, por sa herën e tretë si përsëritës mund të përfundojë te burgu. Pra mundësia më të madhe për ta tejkaluar të vërtetën, në kuptimin që mund të thotë edhe një gjë më shumë se e vërteta, në parlament ose kudo e ka opozita, sepse është më e zezshme për të akuzuar qeverinë për çdo gjë. Tani edhe kjo mund të shihet si një mbyllje goje opozitës. Sonil, faleminderit shumë për analizën në studio. Faleminderit.